të më të fundit në Macedoninë e Veriut, ku me sa duket mund të kemi një rikthim të tensioneve atje. Zotë Ademi, përshëndetje, falenderoj që jeni në Studio Live. Kënaqësi. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Ndalemi me njëherë te letra që ka dërguar Zoti Ahmeti, një nga lider politik më të njohur në trevat shqiptare, fillimisht ndaj liderëve ndërkombëtar dhe ditën e sotme ndaj kryeministit Mickovski. Ta serën pak për opinionin publik, Zoti Ademi shqiptar, sidomos brenda kufijve tan. Çfarë po ndodh në Maqedoninë e Veriut dhe pse ju jeni kaq të shqetësuar? Pra, në Republikën e Maqedonisë së Veriut, që nga formimi i kësaj qeverie pa legitimitet shqiptarëve, pra me një legitimitet vetëm monoetnik të Maqedonasve, po i bëhet atentat kushtetutës së vendit, po i bëhet atentat edhe marrëveshjes së Ohrit, e cila ata prej vitit 2001 kandej është pjesë e kushtetutës së vendit. Dhe në qoftë se para luftës UÇK-s majorizimi manifestohej në kuvend, tani majorizimi mbi votimi shqiptarëve po manifestohet në gjykatën kushtetuese. Pra gjykata kushtetuese para ca ditëve ka eliminuar deklarimin e përkatësisë etnike, me çka i jepet një goditje e rëndë për fajcimit të drejtë dhe adekuat, me çka është përcaktuar se asnjë institucion nuk guxon askujt ti kërkoj deklaratë për përkatësinë etnike, e me një vendim të tillë shtruam pyetjen se si do të përcillet përfaqësimi drejt dhe adekuat, e cila është po ashtu vlerë kushtetuese instaluar me marrëveshjen e Ohrit. Po ashtu kjo logjike mbrapsht në mënyrë indirekte e më vonë ndoshta edhe në mënyrë direkte prek edhe shumicën e dyfisht apo të ashtu quajtur shumicën badenterit me çrast për një sër ligjesh të cilët preken apo tangojnë bashkësitë etnike, do të duhet që të votojnë edhe shumica e deputetëve që u përkasin komuniteteve jo shumicë. Po ashtu tash është shtyrë dhe është vendosur që në muajin dhjetor gjykata kushtetuese të vendos edhe për përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe. Dhe ne nga kryeministri kuptuam se bëhet fjalë jo për shumë, po për 3-4 nene të ligjit për gjuhës